Partia Republikane dhe Partia Demokratike kanë 30 vjetë në një bashkëpunim me njëri tjedrin në një bashkëpunim kundo regjimit komunist në filim për ndërtuar demokracinë për ta bërë Shqiprinë si gjithë Europa ajo që kanë bërë është jem i drejt me të djathën, i drejt me demokratët i drejt me Republikane, i drejt me Shqiprinë dhe i drejt me Shqiptarë dhe besoj që ky duhet jetë regulli për gjithë se cilin nga ne në mënyrë që ne të ecim pë atje ku kemi shpresuar dhe ndruar. Edi Rama, që kur ka ardhë pushtet, vetëm ka shkatruar institucionet dhe këti vëndi. Dhe për e të para dy ditësh, që ndrimi me i turpshëm, i njëri u të pa i cili thot shqiptarët janë për tatës pra naj do marim punojnës nga Bangladeshi. Edi Rama do të zbrasë Shqiprin e të ambushi me njërës nga Bangladeshi. Ka një qëllim brëna kësaj do të largoj shqiptarët, sepse e di që shqiptarët kanë artë koha të koa e reagimit tyre masiv kundër këti regjimi të inkriminuar dhe korruptuar. Kjo është një politikë djalzore, është politika po të më makabre që është villuar në gjithë historinë politiket këtyre të 30 viteve, shpopullimi i Shqipëris. Pra ndaj ka artë koa edhe në emër të interesit tonë komtarë, të motra dhe lezre që janë larguar, në emër të interesit familjes tonë, të Shqipëris që ka falë Zoti, ne duhet të qojmi të gjithë. Unë mendoj që Zoti ka qenë shumë bujarmene. Na ka dhe në gjithë që mund të preki me dorë dhe mund të qojmi me sy shumë më mirë, se shumë vëndet tjera, që janë për paranesh. Po për fatin e keqë, rrugën e Zoti dhe rrugën e Shqiptarve, rrugën e Europianë të Shqipëris, e ka blokuar Edi Rama. Pra ndaj, data 25 pril, ka një rëndësi komtare për gjithë e cilin nga ne. Dhe ne duhet të regojmë përgjesi maksimale në këtë datë është data ku gjithë se nga ne duhet besoj që vota e ti ka pesh, ka vlerë. është data ku gjithë se cilë duhet besoj që ajo që është primar e shjeta e fmive, e prinderve, e familjes tonë, është vëndyën. është data ku ne duhet shkojmë bashkuar për t'i thënë jo të keqës. E vetë mënyrë për ta ndalur të keqën është kur njërës e mirë bëhen bashkë. Dhe Shqipëria është vëndi njërësve të mirë. Njërës të cilët jo vetëm thjesht politikisht, por bashkojnë se duan dërtojnë atë që kanë ndërruar në shekuj dhe atë që luftuan në 1990 të bëjnë Shqiprinë si gjithë Europa.